Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan vizitoi këtë të njëjtën Tiranën ku në fokus ishte inaugurimi i xhamis Namazgjas, e cila prej kohësh vaje bllokuar për shkak të problemit për menaxhimin e saj. Pas takimit në kryeministri, kreu i qeverisë Edi Rama dhe presidenti Erdogan dolën në një deklaratë të përbashkët, ku kreu i shtetit të Turqisë deklaroi se këtë xhami është dhuratë e popullit turk për besimtarët musliman në Shqipëri. Do të hapim xhamin e Namazgjas, e cila është dhuratë e popullit turk për motrat dhe vëllezrit e tyre musliman në Shqipëri, me mbështetjen e entit ton të çështjeve fetare dhe fondacionit ton fetar Dianetit. Keni qenë në çdo rast kur jemi takuar shumë i vëmendshëm dhe këmbëngulës për të parë këtë ditë sot. Ju në Turqi keni xhami shumë të bukur, por ajo xhami që do të shihni sot do të hyjë në koleksionin e xhamive më të bukura të ndërtuara në kohët moderne. Për konfliktin në lindjen e mesme, presidenti turk kërkoi që Shqipëria të marrë pozicion kundër agresionit të Izraelit, ndërsa Rama deklaroi se vendi ynë mbështet të drejtën sovrane të Palestinës, si dhe është kundër çdo akti terrorist. Gjenocidi që po vazhdon prej një viti në Gaz është turpi i përbashkët i të gjithë njerëzimit. Për këtë arsye, ne si komunitet ndërkombëtar duhet të bëjmë çmose për të siguruar një armpushim të përhershëm për të ofruar ndihmë humanitare dhe për të bërë presionin nevojshëm mbi Izraelin. Unë sinqerisht besoj se Shqipëria do të bëjë pjesën e saj në këtë drejtim. Lidhur me të drejtën e pamohushme të popullit palestines për të jetuar i lirë në shtetin e tij. Për ne, terrori në çdo formë dhe me çdo pamje që shfaqet është i patolerueshëm. Por për ne, Hamasi dhe çdo burim tjetër i terrorit nuk ka vend. Vetëm disa orë para vizitës së presidentit turk në Serbi, Edi Rama nuk kurseu këshillat për qeverinë e Kosovës. Ne ndajmë shqetësimin që situata mes të dyja shteteve duhet përmirësohet, dhe se dialogu duhet të prevaloj. Në këtë vizit zyrtare të presidentit të Turqisë u firmosën edhe disa marrëveshje për bashkëpunim në fusha të ndryshme, si dhe shteti turk i dhuroi Shqipërisë disa dron kamikaz. Gjatë takimit që presidenti Bajram Begaj pati me presidentin turk, lunguroi t'i ankoi për mungesën e hapësirave në godinën e presidencës. Ja,